Këtë javë bëhen një vit prej kur organeve vendore të drejtësisë u bë më e lehtë të gjykojnë kriminalët e luftës. Por këtë nuk e shfrytëzuan gjykatat dhe prokurorit për t'i dënuar fajtorët edhe kur ata nuk janë të pranishëm në seanca. Të parët po i lënë përgjegjës organet e ndjekjes. Nuk është mbajtur asnjë gjykim në mungesë përkundër ndryshimit dhe plotësimit të kodit të procedurës penale, nga se organi akuzës pra prokurorit kompetente nuk kanë ngritur akt akuza për krimet e luftës për të pandehurit në mungesë. Gjykimet ndaj të dyshuarve për krime lufte do të mund të nisin vetëm pasi atyre u kanë shkuar 5 ftesa në shtetin përkatës, e të jenë shpallur në kërkim për hetim në procedurë penale për së paku 6 muaj në mjetet e informimit publik të Republikës së Kosovës. Por as kjo nuk është bërë. Në gjykatën themelore në Prishtinë nuk kemi ndonjë akt akuzë të ngritur nga ana e PSRK-s për krime lufte e ku personat janë të paritshëm e të cilët do të gjykohen në mungesë. Pra nuk kemi pasur një akt akuzë të tillë. Rrjedhimisht kënë nuk ka mundur të vijë në shprehje për zbatim. Sipas kryetares së gjykatës themelore në Prishtinë që nga themelimi i departamentit special të këtij institucioni, prokuroria speciale ka ngritur 5 akt akuza për krime lufte. Derisa të tilla përgjatë 2020-s nuk ka patur fare. Por vetëm nga komunikatat e prokurorisë speciale të lëshuara në 2020-n, shihet se ky organ ka ngritur disa akt akuza për krime lufte, ndaj të pandehurve që dyshohet se bën krime në Vushtrri, Slovi e Tërbovs të Lipjanit e disa të tjerë në nërodime të epërme të Ferizajt. Ndërkaq, ky institucion ka bërë të ditur për klanin se deri tashti ka akuzuar 85 persona për krime lufte të përfshirë në 33 akt akuza.